Thank you very much, Prime Minister. Faleminderit, faleminderit, Kryeminister. Faleminderit shumë që më keni ftuar në Tiranë. Particularly happy. Jam veçanërisht I kënaqur që shoh që ndoshta ky do të jetë fillimi I fundit të krizës së pandemisë COVID-19 dhe se ndoshta do të fillojmë të rikthehemi mënyrave të mëparshme të punës dhe të kryejmë takimet të tilla kaq të rëndësishme të udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor në formë fizike dhe që të kemi mundësi të shtymë përpara agjendën tonë të përbashkët në Ballkanin Perëndimor. Kjo pasi ky takim ka pasur të bëjë pikërisht me këtë agjendë të përbashkët të Ballkanit Perëndimor, një agjendë e cila nuk krijohet vetëm nga Komisioni Europian, por nga udhëheqësit, nga vetë udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor. Dhe prandaj ky takim është kaq I rëndësishëm. Ne shikojmë në fakt një angazhim dhe përkushtim shumë të qartë të këtyre udhëheqësve, e kemi parë tashmë u formësua edhe vitin e shkuar për të krijuar tregun e përbashkët rajonal dhe sot ne kemi patur mundësinë t'i hedhim syt pas e të shikojmë se çfarë ecuria, çfarë përparimesh kemi bërë. Nuk kemi arritur ende aty ku dëshirojmë që të arrijmë, por duhet të arrim atje deri në korrik kur të kemi në fakt edhe samitin tjetër të radhës. Shikojmë tashmë edhe rezultatet e para që ndryshojnë jetën e qytetarëve me lançimin e marrëveshjes pa tarifa roaming në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Kjo vërtet që është një arritje shumë e madhe dhe do të ketë ende gjëra shumë të mëdhaja, si për shembull qytetarët që të mund të lëvizin me letër njoftime, karta identiteti, njohja e diplomave, heqja e lejes për punë, pra të gjitha këto gjëra së bashku do të bëjnë që bashkëpunimi në Ballkanin Perëndimor të ofrojë shumë gjëra qytetarëve të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe tregtinë online ose atë që njihet si e-tregtia. Dhe ne jemi të gatshëm që të rikonfirmojmë angazhimin dhe përkushtimin tonë që e kemi vënë në tryezë me planin ekonomik dhe të investimeve. Një plan të cilën e kemi treguar që në vjeshtë që mobilizon 1/3 e PBB-së rajonet, pra pothuajse 30 miliard euro në formë investimesh që do të vinë në rajon. Por ky plan nuk ka për të funksionuar në rast se vetë rajoni nuk funksionon si një I tërë, në rast se ne nuk kemi një treg rajonal, nuk ka kuptim ndërtimi autostradave në rast se të gjitha ato mjetet e mëdha do të ndalojnë në pika të ndryshme kufitare ndërmjet pra kufive, çdo 100 kilometra të themi. Nuk ka kuptim për të punuar më shumë për këto hekurudha në rast se edhe trena do të hasin vështirësi ose rrugë të reja tregtie në rast se do të duhet që të ketë 6 lloje të ndryshme me certifikatash për mallrat ose tatime të ndryshme për këto lloj mallrash. Kështu që ky plan ekonomik dhe plan investimesh pra do të jap rezultatet e veta vetëm në rast se vetë ky rajon punon për këtë dreg rajonal dhe ky është edhe mjedisi në të cilin do të funksionoj ky treg rajonal. Nga ana ime, lajmi që unë solla sot këtu për ju është se ne kemi një marrëveshje tashmë në Bashkimin Europian për financimin e këtij plani. Kemi arritur javën e shkuar këtë marrëveshje me Këshillin dhe me Parlamentin Europian për programin IPA 3, siç e quajmë ne, pra është asistenca e paraaderimit, fondet e paraaderimit, i cili do të jetë edhe mekanizëm anë të cilit do të financohet ky plan. Kështu që ne nga ana jonë jemi më së të gatshëm edhe me fondet që të fillojmë tashmë këtë plan ekonomik dhe investimesh dhe ne duam që partnerët tanë në Ballkanin Perëndimor të fillojnë po ashtu me këtë plan sa më shpejt që tjetër mundur. Si që shihni, ne po hymë në një muaj, në muajin qershor, i cili në fakt është një muaj kritik për Ballkanin Perëndimor. Kemi
shumë çështje mbi trujez ne në Bashkimin Evropian. Ne dëshirojmë që të organizohen konferenca ndërqeveritare me Serbinë dhe Malin e Zi, që ato të vazhdojnë negociatat e tyre të antarësimit. Duam që të organizohen në dy konferencat e para ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe kemi këtë summit të sotshëm që të tregojmë rezultate për qytetarët e këtij rajoni. Pra ky muaj, ky vit mund të jetë vërtet muaj ose viti i Ballkanit Perëndimor, por ne të gjithë duhet të tregojmë rezultate, arritja, dhe ky është mesazhi që dëshiroja të sillja jo vetëm këtu, por edhe për shtetet anëtare. Thank you.